Publikun ti të regoj se sigur ky kamion sot që është fut në Kosovë, kretë kamionat e Kosovës kur kanë hinë Serbi që 25 vjetë e në fut kështu, me përcjelje, me kontrola, me analiza, me mbajtje në kufi 7 ditë, 10 ditë, 2 avë ditë, s'kanë mri analizat, s'kanë dalë analizat, ka pas barjera, jo tarifore, Serbia non-stop kundër produkteve kosovare. Ne nuk jemi për ndalesa, po qeveria ka bërë shumë mirë që e ka ndalua, dhe më thonë. Sa jo ka qenë si ndales politike, e cila ka prodhue pastaj efekte ekonomike. Edhe kanë qenë efekte ekonomike shumë pozitive. Kanë ndikuar në zhvillimin e bizneseve të cilat mirën me përpunimin e ushqimit në Kosovë. Kryesisht biskotave, ëmbëlsirave, pijeve, materialit ndërtimor. Dhe kanë pas ato një ekspansion. Kanë arrit të zhvillojnë biznesin, një zakoni shumë mirë. Produktet cilat janë importuar nga Serbia, janë zavendësuar me produkte kosovare, edhe cilësia është shumë e mirë. Prandaj, ne këtë heqen e marim pak si me rezervë dhe si të ngushme. Mendojmë se përveç objektivave politike ka mund të arri edhe objektivat tjera ekonomike, të cilat ndërlidhen me politikë para se të hiqet kjo ndalesa e importeve nga Serbia. Ne jemi dëshmitarë, se edhe sot e kësaj dite, Serbia ato produkte cilat i eksportonë Kosovë, nuk e shënon se eksportohen në Republikën e Kosovës, po shënon vetëm Kosovë ose Kosovë. Thonë, t'ishte bo një kërkesë e tilë. Pastaj, Serbia nuk i një dokumentacionin e Kosovës, nuk e bo një dokumentacion e plot për Kosovë. Nga ana tjetër, ne jemi si dy shtete në cefta. Nëse flasim për ceftën, ku është referuar qeveria Gjermane, që i ka kërkuar qeverisë tonë, atëherë Serbia kur se ka respektuar ceftën. Kosova ka qenë anashkaluar vazhdimisht prej ceftës, edhe pse ka nënshkruar unë miku një traktat si cefta për një tregti të lirë, Serbia se ka lejuar tregtin e lirë, kur se kemi pas. Po ne jemi akuzuar. Prandaj, qeveria Republikës Kosovës ka qenë mirë të konsultoj me bizneset. A është konsultuar? Nuk është konsultuar. Në shojmë që ka. Por ndoshta me të tjertë. Edhe sot e kësaj dite, 25 vite, po flasim pas mbarimit luftës, produktet me preardhje shtazore cilat eksportohen për Evropë nga Kosova nuk mund të kalojnë tranzit në Serbi. Nuk i lejon. Edhe anasjetas, produktet shtazore, vezët, qumshtin, mishin, nuk i lejon të shkon tranzit në për Serbi për Kosovë. Edhe kjo është desh diskutohet me faktorin ndërkomtar, me instancat e ceftas, që këtë Serbia të lejon, para se të hiqet kjo ndalesa që është bo. Tani, po mendoj se prapë nuk është bon. Prapë qeveria Republikës Kosovës duhet t'i kërkoj këto gjona që të regulohen për ndryshe mund t'i vendosë në fuqi këto masat që i ka pas deri me tani. Nëse këthejmë prapa pra 10 vjetë ose pak më shumë, ka qenë Lëvizja Vendosa e cila nuk lejon të që produktet serbe të shkonin më larkë sësa deri në Ljupqë. Si gazetarit të rinë, atë ku e mbajmen që i përstilin gjarët kur kamionet, maunet, pra rrotulloheshin dhe mali binde poshtë. Kretë kjo me idejnë me mesajnë, pa që të mos kalojnë prodhimet serbe në Kosovë, ma dje edhe banerë, fotografi ku të regoheshin kamionet dhe tanket duke shkuar nga Kosova në Serbi, duke thënë se na e dogjem, ju ta shkoni dhe dërgoni malin në Kosovë. Që ka ndodhi tash? A keni besuar se do të vijë një ditë që njerëz të njëjtë cilët i kanë bllokuar, i kanë rrotulluar ato maune dhe i kanë bërë dëm, tash do t'i kthejnë, do t'i lejojnë kështu? Nuk po duhet ta vlerësoj nga aspekti politik. Nuk janë njerëz të njëjtë. Drejtën ta si pastaj ju keni shpresuar se atë me ata si grupi të Besabes në qeveri do të ketë ndryshime. Si u the që si grupi të Besabes kemi mision që ta disojmë qytetarin të mos blejnë produkte serbe. Edhe nuk po dona që ti vlerësojmë organet qeverisë të Kosovës, ose partijit politike, ose pa marë parasysh kënë. Pra nda edhe nuk po dëshiroj të debatojnë lidhje me këtë qeshtje. Vetëm po duhet të thamë se nëse e shikojmë... Ka qenë një fakt, po? Nëse e shikojmë... A më pohojtë që ka qenë një fakt, është një fakt. Fakt. Nëse e shikojmë se janë bo shkatrimet e mauneve, atëherë, ajo ka qenë reciproke se e keni pa edhe kote e fundit, shumë ka, një vit s'ka që janë thyjë gjamat e autobusve të Kosovës që kanë kaluar për Serbi. A e shumë atë mërshme me u thyrë gjomi i autobusit ku ka u tharë brenda se sa me u shkatruhe një
material ndërtimor ose çka ka qenë atje, nuk po më kujtohet mirë. Ajo ka qenë reciproke, po ne si grup nuk e përkrajmë. Nuk kemi proklamuar se ne duhet njërë dhunshme të jekim produktet sërbe nga tregu I Kosovës, po me vidjen qytetare, që na nuk I patëm produktet sërbe në Kosovë, cili u varfrua që s'patëm produktet sërbe. Nuk patëm rrasë se u varfrua dikush munges produkteve sërbe, ose cili u pasurua munges produkteve. Nuk patëm edhe rrasë që u pasurua. Dhe me thonë, konsumi produkteve sërbe, asë nuk në bon matë pasur, asë nuk në bon matë varfër. Edhe duhet t'i ignorojmë, duhet t'i anashkallojmë, edhe duhet mos t'i blejmë. Na kemi raste shumë ndryshme, shumë shembuj në botë që ka ndodhë